Sot në shkollën tonë kemi mësuar për të drejtat e fëmijëve dhe të gjithë gjërat që kemi biseduar këtu, mendoj që të ardhmen do të na binë dobi. Sot në shkollën tonë është mbajtur një punturinë të cilën kemi mësuar për të drejtat tona. Sot në shkollën tonë është mbajtur një punturi e mahnitshme që ne mësuam për të drejtat tona dhe kjo besoj që në të ardhmen do të na kujtohet çdo herë.